për të dhënë shpjegimet e veta, koha në dispozicion deri 20 minuta. Ju falenderoj për mundësinë që më dhatë që përmes kësaj interpelance t'i raportoj kuvendit, por dhe publikut, me gjitha përpjekjet tona në luftën kundër kriminalitetit, por dhe për çështja apo pyetje të tjera të ngritura për jush. E letë shërbej dhe kjo interpelancë edhe si një llogaridhënie e imja, ndërsa kam derin të jem ministri i brendshëm prej 300 ditësh. Lajmi më i përhapur sot, pavarësisht këndvështrimit tuaj për Shqipërinë, është certifikimi ndërkombëtar si një destinacion i sigurt turistik. Dhe sot mund ta themi me kokën lartë, edhe me krenari, se Shqipërisë i është pastruar një herë për gjithmonë imazhi i nxirë nga një shkuar e rënd shumë vjeçare. Çfarë thon turistët kur vinë në Shqipëri dhe kur i pyet se çfarë të pëlqen më shumë nga Shqipëria? Fjala e parë që artikuloi 90% prej tyre është siguria. Dhe këtu flasim për turistë që vinë nga Europa, nga Amerika e Veriut, nga Azia, pra vende me nivel lartë sigurie. Janë turistë që normalisht vinë nga vende që siguria nuk është problem. Por e vërteta është që janë turistë të cilët ndihen shumë të sigurt në Shqipëri. Siguria, thon, dhe pastaj vazhdojmë me fjalin, del në Tiranë natën dhe nuk ke asnjë ndjesi që dikush do të vijë orën apo do të marrë çantën nga shpina. Siç ndodh sot në disa kryeqytete europiane, ku nuk ecet dot natën. Kjo është Shqipëria, siç e shohin me syrin objektiv të paanshëm, sepse unë jam i sigurt që unë dhe ti e shohim Shqipërinë me sy të ndryshëm. Dhe gjej rastin këtu t'i falenderoj gjithë shtetasit shqiptar që e kanë respektuar kodin ton zakonor se shtëpia e shqiptarit është e Zotit dhe e mikut. Mbrojtja dhe kujdesi ndaj vizitorve e mveshur me statusin e rëndësisë veçantë që ata duhet kenë, lidhet shumë me projektin e të ardhmes të kësaj industrie vitale për Shqipërinë tonë. E kemi mbyllur vitin 2023 me zero ngjarje kriminale fatale ndaj vizitorve të huaj dhe na duhet bëjmë gjithë bashku gjithçka që ta ruajmë këtë trend pozitiv. Vizioni ynë Shqipëria 2030 ka në themelin e vetë pikërisht pak thyeshmërinë e progresit të arritur. Shqipëria, kampione e Ballkanit turizëm, me një siguri nivelit më të lartë. U zgjata ndoshta në këtë pjesë, por e bëra këtë edhe për të ndarë me ju nevojën për më shumë mbështetje që duhet t'i ofrojmë policisë shtetit, e cila me 10.000 efektive dhe saj do duhet të përballojë jo vetëm detyrën e mbrojtjes sigurisë publike në komunitetet tona, por edhe